Ka nisur këtë të mërkur shpërndarja materialeve zgjedhore në 3 KZAZ-at e Fierit për 97 qendra votimi. Materialet zgjedhore për 11 majin janë shoqëruar nga mjetet e ushtrisë dhe forcat e policisë, ndërsa në to përfshihen fletët e votimit, kutitë e votimit, proces verbalet, dhomat e fshehtësisë dhe të gjitha materialet e tjera që garantojnë zhvillimin e zgjedhjeve në përputhje me kodin zgjedhor. Në KZAZ-n numër 60, sipas kryetarit Niko Neço, më parë ka mbërritur edhe sistemi monitorues, kamera dhe ekrane. Kanë ardhur paraprakisht, siç e shikoni, kamerat për çdo qendër votimi. Presim sot të vi dhe baza materiale nga KQZ-ja, jemi njoftuar dhe besoj nga dreka do të mbri këtu në palestrën e shkollës Janaç Kilica, baza materiale nevojshme të cilën ne do ta përgatisim me dokumentacionin përkatës. Dhe ditën e shtunë do t'ja shpërndajmë komisionerëve të qendrave të votimit sipas një grafiku dhe një plani shpërndarje që ka organizuar KZAZ-ja jonë. Ndërkohë kryetarja e kësaj KZAZ-je, Enkeleda Veliu, ka pohuar se në qytetin e Fierit në 97 qendrat e votimit pritet të votojnë 74.525 votues. KZAZ-ja jon ka gjithsej 97 qendra votimi, ndër këto janë 95 prej tyre janë në ambiente publike dhe 2 prej tyre janë në ambiente private. Gjithsej do të votojnë 74.525 zgjedhës. Risi në këto zgjedhje është teknologjia më e avancuar që mundëson skanimin e të gjitha materialeve zgjedhore, duke krijuar lehtësira, u shpreh sekretari i KZAZ-s 59 Ervin Bushi.